në Dibër është Enver Doçi, i cili ka drejtuesin politik të qarkut, zotin Ulsi Manja. Pe iuri, drejtuesi politik i koordinatori i qarkut të Dibrës, au pritet ka fitore në qarkun e Dibrës, sigurisht që ka fitore rritej në 6 marsit. Qytetarët, qytetaria Dibrane në shenë respekti dhe mirënjohje i dhanë mbështetjen popullore Rahim Spajkës, kryesuesi i Partisë Socialiste, pasi Dibrane të jetë në njohë kërësatërit dhe kryeministit e tjera. Po... Rahim Spajkës ka qënë një kandidat për të majdës dhe djathës dhe qytetaria Dibrane e ka votuar palogore për të. Nuk për në vërë, në të për kjo. Po sigurisht se Dibra, prandaj është Dibra. Ti vlerësoje presidentin, Milojën dhe kandidaturën. Faleminderit, mos dëgjoj. Ishim me drejtuesin politik të qarkut Dibrës, Ulsi Manem. Po, po, e dëgjuam zotin Manja, edhe pse patëm disa momente probleme me audio në fillimisht, po Enver, disa informacione tjera do doja për te, si po shkon procesi i numërimit? Numërimi është drejtë fundit, janë numëruar 90 kuti, 23.670 vota, të vleshme janë 20.933 vota. Rahim Spahiu, i Parti Socialiste, 12.838 vota, Luan Haka, i Fotës, 3.872 vota, për parim të një modhi Shpia Liris, 4.223 vota, janë dhe 11 kuti janë në procesin e përfundimit, dhe kur të dali rezultati përfundimtar, dhe të bëjmë prap lidhje, duja të theksu edhe, se e kom theksu edhe në lidhje tjera, një kuti dhe të njësë të drek Tiranës, kutia e Fushkilnës, dhe dhe të shkojt në KQAZ, dhe ajo dhe të vendosi se qëfar dhe të bëjt në këtë kuti, ose dhe të përsëritet votimi në këtë qendër, ose që të bimë dakord komisioni qëndori i zgjedhjeve. Këto e përdojnë të prake, të në imi në përfundim të numërimit të në KQAZ numër në 19. Tani, Enver, edhe njerë të lutëm, a mund të na e saktësor se qëfar ka ndodhur konkretisht me këtë kutit fundit? Gje në Fushqivën, është një njësi ljarë qytetit të Peshkopisë, dhe nuk e di se qëfar ka ndodhur, po kutia kur ka arë në ambjendet e KQAZ numër 19 në Dibër, që pas komisionerve, kutia ka qënë e dëmtume. Dhe nuk është prenuar nga KQAZ-ja nr. 19 nga komisioner. A kanë bërë një proces verbal, a kanë vullosur, a kanë nga kuti në një vend tjetër, dhe pritës ajo kuti të qëtë në Tiranë dhe të vendosi KQAZ-ja që qëfar dhe dëmbohet me kitë kuti që është në Fushqivën. Të një që të vendosi KQAZ-ja në Tiranë, që qëfar dhe dëmbohet, du të theksoj, se kjo kuti brenda ka 196 vota. Faleminderit Enver për informacionin që përcolla.